Aja një gati. Ne jemi në dyshim se kemi shkelje e drejtët e njeriut, edhe kam marrë shumë informata, do me thonë prej filimi se mishi pa afat s'ka ardhë në Kosovë as njëherë. Kemi ndoshta problem me operatori i biznesit, edhe këtu kemi nalë me operatori i biznesit, këtu është takimi e parë, edhe ne jemi si Komision për Drejtët e Njeriut në faze e marim informata. Normal kemi planifiku me bo edhe një takim me operatori i biznesit, ata pa përgjec, cili s'kan respektuar masa e higjenike, ka mundësi se në tregu kemi pas disa produkte e keqe, por ne do të, këto e takimi e parë, ne do të bojmë edhe disa takime edhe me përfasusje doganëve, edhe me përfasusje operatori biznesit, edhe unë ka marë obligime edhe me bisedu edhe me deputete dhe përfasusje qeveris për transferim inspektorët pre komunal në nivelli qendror. Gabim kemi të operatori biznesit, unë do të provoj si kryetare e komisionit me organizu një takim me operatori, unë do të marë një lista edhe do të provoj me bo një takim bash drejtorin me operatori biznesit cili ka tash unë mendoj ka faj edhe për shkelja e drejtë të njëri. Mishë si t'il nuk ka hy në Kosovë, mishë si t'il është azjasuar në momentin e hasës nga në inspektorëve të agjensisë dhe si t'il nuk është lejuar që të trektohet në vendin tonë. Qëka do të thotë edhe nga arkivat e juja televizive, mund të shifni që mishë si t'il është azjasuar në vendin ku edhe është gjetur, qëka do të thotë nuk është lejuar që të importohet në vendin tonë. Që që me deputetin ngritë në bëzë qështje tjera, sa i përket edhe transferit e inspektorve, përmendi si qështje numërën e inspektorve të ullë që kemi në agjensi, dhe shpresojmë se do të ngritët në nivel qendror kjo qështje dhe transferi inspektorve do të realizohet në agjensi në ushimit dhe veterinarisë nga nivelli komunal në nivelin qendror, me qëllim që të kemi një proces apo një zinxhir nën kontroll sa i përket industrisë ushqimore në përgjithësi. Faleminderit.